Okej, takimi rëndësishëm i zhvilluar me Zotit Asani dhe më korrigjo nëse unë e them gabim se ti e ke mik tani dhe ja thua emrin pa dyshim më mirë se unë. Hakan Fidan. Kështu e ka emrin. Është emri i ministrit të jashtëm turk i cili ka vizituar sot Tiranën në kuadër të disa vizitave në fakt që do të mbajnë në disa shtete, përfshirë edhe Shqipërinë pra që e kreu. Do të jetë në Bullgari dhe në Rumani. Dhe në Rumani, po. Takimi rëndësishëm? Shumë takimi rëndësishëm ministri, vizita një ministri të jashtëm turk është gjithmonë takim shumë rëndësishëm. Aq më tepër që u bë disa vite që nuk ka një vizitë të një ministri të jashtëm turk, edhe aq më tepër që Hakan Fidan është ministri i ri, pra pas zgjedhjeve që ndodhen në 2023, dhe aq më tepër që është njëri shumë i rëndësishëm Turqi dhe shumë i afërt me presidentin Erdogan. Hakan Fidanin unë e njoh që kur ka qenë kreu i TIK-s, agjencisë së zhvillimit, pra që merret me projektet e qeverisë turke në botë, kur unë kam qenë kryetari kulteve, pra 19 vite përpara, të dy kemi qenë djemtë të rinj. Më vonë ai ka mbajtur një rol shumë të rëndësishëm që është është detyra e drejtorit të shërbimit informativ të Turqisë. Është njeriu që në grushin e shtetit 2016 ka qenë tentativa e parë për ta vrarë, është goditur pikërisht objekti dhe zyra Hakan Fidanit nga puçistët. Ka luajtur një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në çështjet që kanë pas bënë me konfliktet në lindjen e mesme, në Siri, në Libi. Shkurtimisht po më thua, në ka një njerëz që ka informacion për çdo gjë në Turqi është zoti Hakan Fidan. Sigurisht është nga më të rëndësishmit, domethënë dhe prezenca e tij këtu është e rëndësishme se do të thotë që jemi pranë një fillimi të ri. Unë dëgjova edhe konferencën për shtyp. Po. Ai ngriti pak a shumë gjithë pikat që duhet të thoshte, sepse vizita e fundit e rëndësishme këtu ka qenë gjatë kohës pandemisë e presidentit Erdogan dhe deri atëherë nuk kemi pasur vizita. Po dhe atëherë ka përshtypje nga qenë takime për çështjen e tërmetit, rindërtimin. Pra, nuk kemi pasur vizita, u bë shumë kohë që s'kemi pasur vizita të rëndësishme dhe unë mendoj që kjo është një vizitë e rëndësishme që vjen dhe në kohën e duhur. Ki parasysh që Turqia ka komandën e KFOR-it në Kosovë, pra është një vend shumë i rëndësishëm nga kjo pikpamje.